Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam në rubrikën Kombi. Sot do të flasim në këtë rubrikë për heroin ton kombëtar, për kryetrimin Gjergj Kastrioti Skenderbeu, që në kuadër të 556 vjetorit të vdekjes është përkthuar një libër nga Suedishtja në të cilën flitet pikërisht për heroin ton kombëtar. Po mirësht, burri i cili ishte më i denjë për të bërë i pavdekshëm, ishte gati të paguante natyrës thesarin, të zbres në varat natë, pasaj shumë fitoresh, pasaj shumë e përsie, për të mos lënë asgjë në kohën e tij, përveç familjes së tij, për krishterimin, mbështetja të cilit ka qenë, se sa kujtimi i tij dhe veprat e tij heroike pas vdekjes që kanë mbetur. I madhi Kastriot, Skënderbeu, mbreti i Shqipërisë, duka i madhi i Epirit, i autorit Zanovic, përkthyer nga Suedishtja dhe botuar në Shqip, nga shtypshkronja Lena Graphics në Prishtinë, në dy gjuhët Shqip dhe Suedis, është një histori e patëgjuar deri më sot, e shkruar nga të huajt për kryetrimin Gjergj Kastriot Skënderbeu. Historia që kam treguar është e shkurtër, unë e pranoj këtë, dhe është në mënyrë e pak konsiderueshme, është ngarkuar me rrethana të vogla, sidoqoftë pak a shumë, unë kam thënë gjithçka, thot autori. Kur njeriu nuk ka asgjë më shumë për të thënë se sa e vërteta e pastër, ai mund të thotë më shumë me pak fjalë. Natyra e tij është elokuente, një zemër të prekur nga kaq shumë fatkeqësi. Vetëm ajo e vë penën në dorë. Është gjithashtu ajo që duhet të presim se çfarë mund të nxjerrë në pa kjo histori. Unë nuk jam ushqyer nga lulet e elokuencës, as nga arti një vokalisti, por jam një njeri, një saraj, cili nuk di asgjë tjetër përveç fuqisë absolute e privuar nga çdo shpresë. Aty jetoj unë në rrësirë. Po mjerisht, tani jam i pafat sa vetë errësira nuk mund të mbuloj nga përndjekja e armiqve të mi, pa dhe për të keqen time, pa lumturi, duke u zgjuar i vetëm, i tradhtuar, në zotrinë e miqësisë egoiste, nuk pres pushim dhe në varë. Megjithatë, unë mund përzjej hirin tim me etrit e mi, por jo. Fati që më solli, më përcolli mua, është gulitur aq tmerrsisht, sa dhe pavdekjes sime, hija ime do tjetë e gjallë, lëvizëse, fluturuse, dhe hiri im do të shpërndahet rreth e rrotull. Si të qoftë, nëse është e vërtet që kushdo që vdes i panjohur, vdes më pak i pakënaqur, nuk do të pendojmë më. Unë tashmë jam vdekja borgjese për botën, viktima fatkeqe një politike të rrem dhe fance. Është koha që unë të heqdor nga kotësia dhe të shpresoj në gradën më të lartë mashtruese e cila është burimi gjitha vuajtëve të mia. Andaj e heqdor nga jo për çdo kohë. Unë jap titullin e preferencës së një zemre të ndershme të sinqertë, mbi të gjitha përfitimet e tjera. Gjithçka shkon, gjithçka ndryshon. Le të mbas emri im si një re për diell më shpejt sa unë meritoj emrin e së keqës. Ligji i botës është aksident për fitimtarët. Megjithatë, nëse jam i prisht, i ndjeshëm ndaj padrejësive të fatit, atëherë është për të më ngritur edhe më shumë e do të jem i raskapitur. Heshtja është durimi im. Karakteri i qortueshëm nuk është shenjë e një shpirti të friksuar publik. Njeriu do të jetë i madh, të duroj, pa degraduar, një fat të tillë të friksuar. Po mësoni pak nga kjo, se ju nuk do të prisni një përshëndetje të lumtur. Lumturia ndjen lodhje për t'ju ndjekur, ajo nuk do të lejonte të hidhni armët për t'ju dhënë të paktën të shijoni pushimin. Ja, dëshirat e mia janë të shumta. Mënyra ime të menduarit është e pandryshueshme. Armiqët e mi kanë dhënë goditjen e fundit dhe mësova të vdes prej saj i lirë. Po, në mjerin dhe errësirë, delikate për padrejsinë, por dhe ndjeshme ndaj miqësisë, zemra ime nuk dëshiron asgjë më shumë se një shkretëtir ku mund të varros imazhin e një personi me kujtimin e madhështisë sime.
aty, i vetmi besimtar i vetë vetes, nuk do të shoh më as padrejtësi, as të padrejtën, që unë heshta parasyve, e do të ishte kundër të drejtave të mia, i barabart në fjalim me mbretërit, pa i talur ata, dhe nëse i përshmojmë ose nëse i respektojmë si të mirë e të këqij. Gjergj Kastrioti ishte mburoja e krishterimit dhe të meri për perandorinë osmane, si që kemi thënë. Princi Hunjadi Ungaris, një rivali i tij, por më vonë dhe miku i tij tha, kur ai goditi ushtrinë me reputacion të Amuratit të dytë në brigjet e Danubit, unë fitova vetejen me momentin kur Kastrioti ktheu kanin e tij për Shqipëri. Kjo është aq e jashtëzakonshme për nderin e Skënderbeut, sepse ai imposhti dy perandorët, për cilët turqit duhet falenderojnë për vazhdimin e tyre në Evropë, për pushtimet e tyre më të mëdha dhe për ndikimin e tyre të jashtëzakonshëm në çështjet politike të krishterëve. Ai nuk kishte të bënte me një Mustaf të dobët i cili hodhi paratë e tij tek peshkatarët, por jo një Osman femër që çdo herë ishte midis dy cirkizianëve më të mëdhenj të mbretërisë së tij. Por trimëria e tij ishte e pranuar nga vetë Murati, me nofkën Es Bineb, ose heroi pa lodhur. Ai shkaktoi humbje aq të mëdha që në të parën dhe lejoi të shihte mrekulli kaq të mëdha në artet luftarake me aq shumë guzim sa që princi vdiq në këtë pikëllim dhe indignat. Ti mund ta shohësh në Shqipëri, afër ose pranë qytetit të Lezhës, në një lartësi të vogël, pjesërisht një varë, me një xhami dhe disa shtëpi fqinje. Ky vend quhej nga turqit Hija e Muratit, pasi Murati kishte bërë pushtime të mëdha në Evropë në Nazi, pasi nështroi mbretit e Konstantinit, ai dëshiroi me të gjitha sulmet e tij kundër Kastriotit e krishterimit. I tillë ishte ky njeri, që dora e perandis i kishte dhënë atë formë, i cili deri në fatkesinë e familjes së tij, që nga koha e lindjes së vet. Gjergj Kastrioti kishte një ndërtim fizik trupi shumë të fortë. Njeriu mund të shite kohën e tij të ngrihej mbi ushtarët e tij. Ai kishte një unë shqiponjë, një lëkurë të bardhë për katër me tonet të ndafili, ballin e gjerë, mjekrën pak të shtrëmbër, portreti që i ngjan më shumë me statuin që ka në Shqipëri, pastaj është ajo që është në galerinë e madhe në Toskana, të ngjitur me atë të Muhamedit. Ai ka një mjekër të plotë, kryqin e shëngjonit, të cilin mbarti me përkushtim dhe çizmet e verta të cilin zbukurimet e tij të zakonshme. Në kohën e pushimit, ai i pëlqente ta mbante kokën të shveshur, por në fush betejë, ai ishte i kujdesshëm për të veshur një shami me shumë pen struci për të treguar thaj para ushtarëve të tij, sa atje ku ishte koka e tij, atje do të ishte edhe armiku. Thuhet se ka diçka të pazakontë dhe të veçantë në fuqinë e Kastriotit. Ai duke se ishte një mënyrë tjetër nga njerëzit e zakonshëm, si kur të mos kishte nështuar nevojës se njerëzimin nga vështirësit, a i mund tjeton të ditë të tëra, pa ngrënë apo pirë, a i shkon të kunder jeni qerëm një zeltë papar. Kjo do të thotë, se gjatë jetës së ti, a i kishte pre më shumë se 2000 koka turqish, duket se një dore pa dukshme, drejton të shdo therje që bënde. A i tërgonë se ka qënë 22 vjetë në luft, por dhe në shumë beteja më herët, dhe kur as njerë nuk ka marrë ndonjë dëmtim me përjashtim të një dëmtimi të lehtë në njërën kam. Shumë gjari të tjera janë përshkruar rreth tij, të cilat duken të mbinatyrshme, ignoranca e tjerëve zbulon diturinë e tij. Të gjithë janë vdekje prurës, dhe gjithçka shpesh varet nga rrethana e caktuara. Nuk është asgjë sot, e nesër bëhet sunduesi i jetës së tjerëve. Kastrioti ishte aktiv, i talentuar, plot përvojë dhe efikas. Një njeri i tillë duhet jetë gjithnjë mbi të tjerët. Ai ishte aq i vendosur në vetveten e tij, saqë nga dita kur hyri në Shqipëri derisa rimori disa nga shtetet e tij, ai fjeti jo më shumë se 2 orë në ditë. Gjithçka dridhej atëherë. Gjithçka ishte për ulësi. Atje nuk kishte as ministër, as general që nuk i kryente obligimet e tij për një princi, i cili ishte shpirti i shtetit, në urdhën e cilit njeriu të tjeti bindur ose fartës. A i kishe vituar një besim të tilë në botë, dhe usum Kasam, breti i Persis, mund të vendoste një ambasad të dërgonte
një ambasador të vetëm të Kastrioti për t'i kërkuar që të ndihmonte me këshillat e tij dhe aleancën kundër Beleriu të Greqisë, i cili kishte komandën e ushtrisë Muhamedit. Perandorët gjermane quajtën atë Shqiponia e gjallë e Krishtërimit. Ai riktheu mes shteteve të tij princin e Sicilisë. Koha e tij vdekjes u bë momenti i shkatërimit dhe skllavërisë për gjithë princat grek, pra dhe fqinjët e tij. Kur dilte plotësisht i armatosur për betejë, e gjente veten në mes kampit të tij lumtur, i sigurt, aq entuziast, sa jepte një ndjenjë të fortë ushtarake të kushtarit të tij. Elokuenca e tij ishte natyrshme, aq e qëndrueshme me veprimet e saj, sa në vend të tij ai bëri ata të përkryer, të qartë e të vendosur në vendimin për të hedhur veten në krahun e rrezikut të vdekjes, si dhe për të ndjekur mbretin e tij për të triumfuar dhe jo një rezultat të pasigurt luftës. Ky njeri i madh nuk ishte i tmerrshëm pas kënd tjetër, përveç se për armiqtë e tij. Ai ishte një mik njerëzor, i këndshëm dhe i sigurt për varësit e vet. Ai ishte jashtëzakonisht bujar dhe i shpërbleu të gjithë ata që shkëlqyen në shërbimin e tij. Ai ishte i lumtur nga lavdërimet e tyre. Ai njihte emrat pothuajse të gjithë ushtarëve të tij, zemrat e cilëve i fitoi ata përmes mënyrës së tij të kucimshme dhe të sjellshme për të komunikuar. Trimëria, rastësia ishin kërshetuar me butësinë e madhe, mirësinë maksimale. Mund t'i thuash që koha e njihte generalitetin e tij dhe njerëzit zemrën e tij. Ai kur nuk kërseu veten, duke lënë të varfrit të pikëlluar të provojnë efektet e mëshirës së tij. Ai më në fund ishte pajisur me gjithë cilësitë që çdo kush do të dëshironte të kishte: një general ushtrie, një mbret i mirë, një qytetar i nderuar dhe një krishter i zellshëm. Çfarë lumturie që nderon reputacionin e një njeriu të madh që pas tre shekuj më shumë shikon sedhën e banorit, turkun, udhëtarët, krishterin dhe hebreut dhe shqipton bekimin e të njohurit të relikteve dhe mbetjeve të tij të famshme. Ata ngritën, surprizohen, mahniten, mrekullohen me mbetjet e varrit të tij dhe thonë me lëvizje: këtu pushon Kastrioti. Ai Skënderbeu, sa i shkatët ishte ai, sa i drejt ishte ai, sa i mirë ishte ai, çfarë modeli për mbretërit ishte ai, çfarë angazhimi për atë është pasardhësi i tij dhe shkrimtari i historisë së tij. Por mjerisht, burri i cili ishte më i denjë për të bërë i pavdekshëm, ishte gati të paguante natyrës thesarit, të spriste në varë, atë natë, pas e shumë fitoresh, e shumë e përsie, për të mos lënë asgjë në kohën e tij, përveç familjes së tij, për krishtërimin, mbështetja e cilit ka qenë se sa luftimi për emrin e tij dhe veprat e tij heroike pas vdekjes. Kjo me të vërtet ndodhi. Pas i dha një provë për një frikë sinqertë të Perëndisë dhe për këtë mori sakramentin e kishës me devotshmëri shambullore, ai dorëzoi shpirtin e tij Zotit e trupin e tij tokës më 17 anar 1467. Në vitin e 65 të jetës së tij dhe vitin e 38 të mbretërisë së tij, në ditën e 3 pas vdekjes, i shoqëruar nga djali i tij dhe njerëzit me lotë në sy, me flokë të shregullt, të varro nga shpatullanët e tij dhe të përkulara drejt tokës me heshtje, babai dhe heroi i Shqipërisë po shkonte në varr. Atje ushtarët e tij hodhën flamuj turqe më pas të i varën, për përmendore dhe shenjat e trofeve të tij të luftës. Princat dhe ambasadorët ndoqën trupin e pajet pandjenja, ku të erdhen aq shumë lot, aq shumë derë. Këmbanat e vdekjes tingëllonin akoma në të gjitha shtetet e tij, kur armiqtat dhe u të tij tashmë ishin duke u mbledhur fuqitë e tyre për të gërmëlluar, për ta shtypur, kushëlluar pasasin e tij të ri. Të gjithë princat e krishterë ishin të lumtur, që të paktën ishin në gjendje të tregojnë minjonin e tyre, duke shpallur kështu lumturinë një drite të tillë, që ishte fëmija i vetëm i Skënderbeut të pavdekshëm. Vetë Venetika se i gëzuan asaj që ata ta shihnin të pafuqishëm dhe të dobët në mënyrë që të mund t'i menin disa nga shtetet e tij më lehtë, patrecisht, gjë për cilat edhe e bën përfundimisht ata. Po përmes hakmarrjes së qiellit, ata humën ata bashkë dhe krainat e tyre me lufta që u detyruan të bëjnë kundër ushtrisë së sultanit turk. Dikush mund të shohë nga kjo përmbajtje e shkurtër
e tregimit të tij, sa i kishte fituar me të drejtë shumë tituj të luftëtarit të pathyshëm, fistikërisë, mbrojtësit të emrit krishterë, të trungut të fesë dhe Aleksandrit të ri, të ati që ishte dhënë nga papët, nga mbretrit e bashkëvëllezërit e tij, dhe atë të Skënderbeut me cilin armiqt e nderuan. Por kaq shumë lavdi dhe lumturi u zhduk për një çast. Pas vdekjes së tij, u duken fortunat, bubullimat e gjoshin nga gjithë anët mbi kokat e pasardhësit të tij. Turqë sollën më pas shkatrimin e kësaj mbretërie të bukur, të njëjtën gjë vunë në sjellje dhe sklavërinë. Vdekja, sklavëria dhe shkatrimi janë sot të dukshme në të gjithë Shqipërinë. Kujtimi i këtyre fatkesive, historia e tyre, që unë si shkrimtar i historisë jam i detyruar ta portretizoj, më bën dhe mua të derdh lot. Sidoqoftë, do të thashë, por ekziston një vuajtje kundër së cilës zemra stoike nuk mund të ngurtësohet kur. Lavdi heroit ton, kombëtar, Gjergj Kastriot, Skënderbeu. Arti ka të vema të bukrën e kanë, me fuqin e kësaj zëmre do të këndonë.